Faleminderit shumë. Doktor, jemi të minutat e fundit, do dalim jashtë mjekësisë krejt. E kam pyetësorin R, 15 pyetje të ndryshme, po më intereson si përgjigjet një doktor. Cili është ushqimi që sa herë ha ta kujton fëmirin? Po është omleti, vetë. Vetë? Kum hangër shumë kur ka qenë i vogël. Edhe si student ushqimi kryesori studentave. Mos them se student pasuli, pastaj se kemi hangër edhe pasul shumë. Po gjelltore. Gjelltore, patjetër. Faleminderit shumë, doktor. Çfarë mendon kur e sheh veten pasqyrë? Kur e mendoj, kush kam qenë dhe kush jam tash, realisht. Ajo ideja se sa shumë kemi mësu, edhe se kemi ditën se a do të na vlej që kemi mësim diçka, apo jo në çfarë kushte kemi mësu. Dhe ku jemi tash. As në ëndër se ja ka vlejt shumë. Unë ja them shpesh, edhe një pabet me fëmijëve të mi ju them, që ndëgjohet në fjalë kush ka pa hajrin e librit. Unë ja kam pa hajrin e librit. Këtë çdo punë që i kam, çdo mundësi të thime dhe jetën time që e bëj tash është për librit. Mos kisha mësuar, si kisha pas çdo privilegje. Është ajo kush ja ka pa hajrin shkollës. Ose pa. Unë ja kam pa. Ai që ka kryer, ai që s'e ka kryer. Unë ja kam pa hajrin shkollës, realisht. E mora shembull librin realisht, nuk kupton që shkolla, po kjo është tipik që ja kam pa hajrin. Okej, dhe këtë reflektime bën në pasqyrë kur e sheh veten që librit ka ndryshuar. Faleminderit, mesazh shumë i mirë. Cila është kafsha nga e cila friksohesh më shumë ti? Kafshi friksohen më shumë ti realisht, qeni. Qeni, pse? Ke pas ndonjë eksperiencë? Si fëmijë realisht po. Për të arsye është, domethënë, një qeni kojshive tash lazëm edhe qeni kojshive realisht asi qeni shallit kur më është afru përballë. Dhe na jemi tut, sta që kemi shkuar në shkollë jemi tut ka ajo shtëpi. Dhe qeni është liru, edhe më ka bë përballë me edhe po për fat i mirë që s'ka sulmu. Po ka qenë Afrika e më madhe prej se mu ka ecë përpara një herë këtë ajo. Ne pas keni traumë. Ata pronar të vrapu që me të pritën e ka i ka më sulmu realisht ka qenë. Ashtu. Nështë ta e kam ala përpara të ftyrën e ati qenit. Pas ke pështu. Faleminderit shumë. Cila është një fjalë që e përmbledh kështu mas mirë i personalitetin tënd? Është e përmendja dhe gruaja ime, është ajo modestia ime. Modestia. Realisht ndonjëherë, që më të mësojnë, pse ti e kaq modest, pse ti nuk që sa shumë ke mri realisht, pse nuk e kam atë. Dhe gjithmonë mundon t'ju bëjnë njerëzve mirë. Faleminderit shumë. Po të kishit mundësi ta zgjidhnit veç njërën, logjikën ose emocionin, cilin e kishe zgjedhur? Logjikën. Që të bëjmë çdo sen me logjik, realisht. Se ndonjëherë po të veprojmë diçka me emocione mund të jemi edhe gabim. Ama logjika pa emocione mund të qenë rrezikshme ndonjëherë. Po prapë gabimi mund të jetë më i vogël. Më i vogël. Po të veprosh me emocione ke mundësi të gabesh, shumë më shumë se sa me logjik. Faleminderit shumë për përgjigjen. A je emocional? A qanë? Emocional jam shumë, po shumë rrallë qaj. Nështë edhe nëse ndjet lëtë së ndalë. Që ke qa herën e fundit? Realisht, kër këm qa herën e fundit, po të regoj ndoshta, realisht ka qenë kur Blini ka qenë 7 vjeç, edhe fitoj një meningjet viral. Ishte dhe dasht të bëhet punksioni lumbal. Blini ka qenë i lidhur shumë me mu, realisht. Edhe mu është dasht që, kur të shbo punksioni lumbal, pra ta që se di në shpimi që bëhet në shtylla korrizore, realisht, dhe më është dasht që unë ta marrë Blinin në fytyrën e Blinit ta mbajsh unë. Personi që i bëjke e dinte që jam unë doktor. Na doktorat e kemi, kur e kemi një familjar një doktorit, na e kemi pak një... Edhe e tash e poshtë që e gjatë mund për kad vezvesën, pëse unë jam doktor. Tash ti bëne punën tane, nuk jam doktor unë. Pa jo Blini të më këshirë në fytyrë të thonë, babë, mos më le, mos e le me bo. Ajo është ajo drejt për drejt, vetëm 10 cm, e atër ka qenë hera fundi që kam qaj. E baba. Film apo serial? Të dyjat. Të dyjat. Shikoj, realisht, shikoj, seriale shikoj, filma shikoj, realisht, kur mujnë me gjetat kohën e lirë, kuptohet, realisht. Nështë ta madhë shumë të kemi këshyrë në kohën e pandemisë. Kemi këshyrë shumë seriale. Pandemia, po. Po, të dyjat nuk e kam problem. Qofë serial, që vetëm këto seriale që pjerë me shumë sezona që po merë pastaj shumë kohë që nuk po du me ndërpre, e po merë pastaj shumë kohë. Shtu filmi kryhet që aty për që aty. Aroma jote e preferuar? Aroma ime është Trëndafilit. Trëndafilit.
Sepse emri Gylit është Gylistani, do me thonë gjyt. Kafsh me trëndafila. Okej. Nëse do të doj të zgjidhje pa tjetër, udhëtimin drejt të ardhmës, apo të shkuarës, cilin kështë me zgjedh? Nëse ke mundësi, me shku mbrapa ose me shku për para, cilin kështë preferu? Tash kjo është kështu, nëse ke shku mbrapa, shta pas qef të përmisohet diçka. Ashtu që tash me para, që mos kështë dhek baba jem, për shemull, kështë me thonë. Ajo, mendimin. Po gjithmonë të kemi të ardhmet, të ardhme perspektiv, të kemi një familje të shëndoshë, të shofëmi sukseset e fëmijëve tonë. Që që nështë ma e ardhme. Të ardhme në kështë zhjetë. Faleminderit shumë. Nëse, në këtë moment tjetës që je tani sot, e takon dikë që ndihet krejtësisht si ti, çfarë do t'i thoje? Vazhdo ashtu që je. Mos ndrysho. Okej, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. E tash këtë pyetje, qenë apo macet? Realisht të me thonën, Qenin e pate jo. Macet i donë shumë Lina, vajza ime. Ajo gjithmonë e ka pas, realisht. Edhe dëshira e parë, në klasën e parë që e ka shënu, është të ma bleni një macë. Ja ke ble? Jo. Jo. Realisht jo. Nuk e di, ashtu me kafsh në shtëpi se kemi pas, asu në zgruja ime se kemi pas atë që ti kemi në shtëpi tona, realisht. Nuk e kemi pas asnjoni atë marak. Okej, në rregull. Cili është një ves? Më falë, atë edhe macat, të kemi kujdes, ka disa smundje që transmetohen po që është të syri. Që macat din me transmetu. Të syri? Të syri. Okej. është një farë problemi, një cytomegalovirus, një toksoplasmos që mund të trashëgohen prej macës. Që të allash informat shpejt. Jo, është shumë e rëndësishme. Cili është një ves që e ke e do doje ta hiqje për gjithmonë? Nuk e di, nuk kam shumë vesë, për ashtu se nuk është tip që nervozohem shpejt, nuk nervozohem shumë shpejt, është shumë rrallë mund të nervozohem realisht. Ta është edhe më herët, ndoshta doni nuk e pi, alkooli nuk e pi realisht, asnjëherë kështu që do të thonë, sa që kam ndonjë vesë, s'ka dhënë që vesë po e heki realisht. Nuk është që kam diçka që tash ndoshta modestia ime tepërt. Ndonjëherë botë e vesë. Po, ashtu do, kështu që pas se ka vazhdu njëjtë, se kam ndryshuar asnjëherë. Faleminderit shumë. A she ëndra? Ëndra? Cila është ëndra më e çuditshme që e ke parë? Po, nuk shoh ëndra shpesh, realisht, ndoshta si çuditshme nuk po e di. Ndoshta një herë që ja tregoj studentave të mi, si ëndër, që ëndër e kom pa që kom me u fut në provim të fiziologjisë. Okej. Edhe isha pas njerësi të kretë kërë më që, që pse ideja që pas në imi në provim. Se jo për që fiziologjisë, se kem kalu shumë mirë, atë për realisht, ideja e presioni që kime hi në provim. Sigur nëse e desin një bërtulet shkurt, kure ka qenë Napoleonit duke flejt, dhe kanorë dhe ka në zgju. Pse po zgjuni, na sulmujt e armiku. Hajdeve se mendova që po më thoni kemi shku në provim. Në stres është maj madhë provimi se sa armiku. Okej, faleminderit shumë. Doktor, nëse do të duhet ta dëgjoje një këngë me dëgju, gjithë jetën, cila do të ishte ajo këngë? Ke një këngë tillë? Pa, dëgjoj, është jam interesant se dëgjoj të gjitha llojet e muzikës realisht. Dëgjoj në atë veturën time ku kam ato USB me këngë, llojet pe çdo që spërzihen kur qysh mix. Mix është. Këtë habitin, ka dalbet ishte oper, po. Tash me diçka me çiftelia realisht. Tash diçka jazz. Pastaj këtë popullor realisht. Kështu që nuk kam i ndëgjoj gjitha. Ajo që ma knoq veshin temën e ndëgjoj. E një këngë a kishe me mujt me ndëgju gjithë jetën? Vështirë. Vështirë? Me që se i tregova që kam lloje të ndryshme, kështu që nuk di se në zgjat. Okej, faleminderit shumë, mos e zgjidh. Vazhdo me mix këngësh. Pyetja e fundit, çfarë më duke menduar tani? S'jam telepatik, nuk ta di. Tash e të përfundu që më përshëndet se kryp emisionin. U kry emisioni. Doktor. Para se të kryhet, keni dhuratë për me është një libri botum për me është një monografia doktoraturës ime. E di që ti kur të fillosh me ta lexuti për ty ka me qenë diçka, po ta kesh në atë bibliotekën tënde dhuratë gani. Vështirë e kuptueshme sepse është shkencë që realisht janë të dhënat që në rajon nuk ka të dhëna të tilla për momentin realisht, kështu që është bën një punë e madhe dhe një punë e mirë. Okej, rezultati final i kësaj çfarë është? Realisht, kjo është për ato që përmendëm, është operimet laserike realisht. Okej. Çfarë ndikimi ka në kornën e atij pacienti që ka boll laser? Faleminderit shumë doktor. Faleminderit për dhuratën, faleminderit për bisedën. Faleminderit.